Miku im dhe vllau im Bujar Osmani tha që është një ditë e bukur. Unë po them që është një ditë e bukur dhe një ditë shumë e veçantë. Shumë e veçantë që do të bëhet men jo vetëm për këtë pjesë të Kosovës, por për të dy vendet tona. Hapja e kësaj pike kufitare ka qenë një ëndër për disa vjet, për disa gjenerata dhe ka qenë një shpresë e pashuar për qytetarët e të dy komunave dhe të dy vendeve, edhe të Kosovës edhe të Maqedonisë Veriore. Hapja kësaj pike kufitare sot është një parafrim edhe më i madh në mes të Gjilanit dhe Rikovës, në mes të Kosovës dhe të Maqedonisë Veriore, se një plan më njerëzor e shkorton me të madhe rrugën të cilët qytetarët e Kosovës e kanë bërë në drejtim të Kumanovës, ku edhe nga Gjilani, edhe nga Prishtina... A dëgjohemi po? Edhe nga Gjilani, edhe nga Prishtina është dashtë të tohet 250 km dhe sot do të tohet 57 km me qëllim që qytetarët e dy vendeve të arrijnë saqet e tyre. Do thotë është një parafrim i madh dhe natyrisht që do të ndikon shumë në lëvizjen më të shpejtë, më të lirë, edhe për shkak lidhjeve mbi gjitha, edhe historike dhe kulturore në të dy anë të kufinit. Së dyti, hapja kësaj pike kufitare do t'i kontribuon pa dyshim edhe zhvillimit ekonomik, dhe kjo pjesë e bukur, e cila do këtë sikur se me qenë në malet e Austrisë apo të Zvicrës, nuk do t'jetë një periferi sësi ka qenë dërme tash, po do t'jetë një halk e levizës e lirë të njerëzve, të mallave, të kapitalit, dhe natyrisht që do të ndikon në zhvillimin e të dy pjesëve për të dy anëve të kufinit. Dhe besoj që zhvillimi ekonomik do të vërehet në një periudhë të afërt sa i takon kësaj pjese të Kosovës. Por kjo pikë kufitare fletë edhe për diçka tjetër, një rrafsh politik, është një lloj gurthemeli i madh, i mirëfillt, i bashkëpunimit shkëlqyrë që kem mes Prishtinës dhe Shkupit, mes Maqedonisë Veriore dhe Kosovës. Dhe natyrisht ne jemi mirënjohës Bashkimit Evropian për mbështetjen financiare në hapjen e kësaj pike kufitare, dhe simbolika nuk do të ishte, dhe simbolika saj është mbi gjitha jo vetëm financiare, po për shkak të rolit që ka pas Bashkimi Evropian në hapjen e kësaj pike kufitare. Sot mirërisht zonja Apostolova dhe zoti Zhbogar, me cilë të kemë ndosë gurë themelin, si shta dhe zemës kërministë Osmani, nuk mund t'jenë mes ne, po ne jemi me njësë Bashkimit Evropian për një mështetje të tilë. Dhe që nërish duha ta falenderoj zemës kërministën Osmani, i cili ka qenë forcë përcaktuse nga Pala Macedone, që të zbatohet një projekti tilë, kryetarën e komunës Haziri, i cili ka pas një rol vendimtar si kryetarë komunët që të mështetet për shpëtimin i procedurët e tilë, dhe kolonelin Ragib Bunjaku, i cili nga ana jone Kosovës e Prishtinës, ka qenë mështetja më mirë edhe profesionale, edhe politike që të ndodhë hapja kësaj pike kufitare në ditën e sotshme. Për mu personalisht, është ndoshta prej detyrave të fundit pas 12 vjetën e qeveri, që i kry, po thojnë, zemën skriministën në detyrë dhe pe kry dhe këtë detyrë, por unë e kam ndje këtë tim, se kam qenë minister jashtën për 7 vjetë, në gjdo takim, dhe mendoj që vetëm në këto vitët e fundit, 2013, 2014, në kemë pas mundësi vërtet, ta finalizojmë, falëm shtetës të Ali Ahmetit, po falëm shtetës dhe të gjithë antarëve të qeverisë të Maqedonisë, është mirë që sot do të festojmë sinqarit të veçantë. Gjilan, Likov, Kumanov dhe Kosov, urime.